piktura, skulptura, fotografi, instalacione e video të ndryshme, realizimet e studentëve kryesisht të viteve të fundit në Fakultetin e Arteve u ekspozuan në muret e galerisë së këtij fakulteti me rastin e ekspozitës së tetorit. Edicioni i dytë i ekspozitës së tetorit ka qëllim promovimin e të arriturave njëvjeçare të studentëve në këtë fakultet. Me këtë rast u nda dhe çmimi profesor Muslim Ulliqi, që i takoi instalacionit Bletët të studentit Shkelzen Bejta. Prodekani këtij fakulteti Mehmet Behluli, që ishte pjesë e komisionit përzgjedhës, tha se përzgjedhja punimeve për këtë ekspozitë nuk ishte edhe punë e lehtë, por ata tentuan që të bëjnë përzgjedhjen e punimeve më reprezentative. Është ekspozitë e cila mbahet për herën e dytë. Ideja është e kahershme, mirë po me etablimin e galerisë tonë falë menajmentit të fakultetit, kemi mendu që vërtet studentat tonë e meritojnë një ekspozitë reprezentative në fillim të çdo vit. Punimet e studentëve u vlerësuan lartë edhe nga profesori Ismet Demiqi. Parandarës e çmimit tha se secili nga këto punime po të zgjidhej si fitues i çmimit profesor Muslim Ulliqi nuk do të ishte gabim. Kemi vendosur për një, edhe atë kemi marrë parasysh studentët të cilët kanë më shumë eksperiencë, që natyrisht është viti i katërt, edhe komisioni unanimisht ka qenë për studentin Shkëzen Bejta me punimin Bletët. Bletët e ngjitura në mur ishte shkak që Shkëlzeni u kurorzua si fitues i çmimit profesor Muslim Mulliqi. Ky instalacion i punuar në medium të kombinuar, hekur dhe plastik, realizuesit i ka marrë kohë për afërsisht 2 muaj për finalizim. Ai u shpreh mjaft i lumtur për faktin që puna e tij u shpërblye. Po dihemi lumtur pasi që janë përzgjedhur me çmimin e parë të edicionit dytë të skulpturës të tetorit, e cila domethënë mbahet për herë të dytë në kuadër të Akademisë së Arteve. Është ndjenjë jashtëzakonisht e bukur pasi që puna ime u shpërblye. Jo Bletët, por Dhia ishte subjekt kryesor i pikturës e paraqitur me anë të vajt në Pelhur, që kishte punuar studenti vitit të tretë Roland Kabashi. Dhia simbolikisht edhe në paraqit neve, si kjo dhia për shembull që është gjallë dhe kjo e vdekën, që vëtë konsumi i arzakonshëm i për shembull i shtazës e këto gjona, pa ka shumë këndosh me to me dhime simbolizu njerën që e then intimitetin e që është e paraqin në prej shtratit edhe dhomës që është pjesë intime e një njerë që e pashmangë shmetina. E vizitorët në këtë ekspozit mbetën të fascinuar nga puna studentve, skulptoria a jetë miftari mbeti me përshtypjet e mira nga punimet e prezentuara këtu. A jeftoj të gjithë ardashës si ta vizitojnë ekspozitën, sepse si pasaj, këto punime ja vlenë të shihen. U fascinova me të vërtet me punë që janë prezentuën këtë galeri ka që mrekullushme. Ishte një ndjenjë shumë e veçante dhe për mu, me i pa kolegët, me i pa punë që kanë bo një punë të mrekullushme dhe univ atje për mirë. Fakulteti i Arteve do të vazhdoj të imbështesë studentët në punën e tyre. Gjatë muajve të ardhshëm do të realizohet edhe katalogu ku do të paraqiten punimet e studentëve. Dërsa ekspozita e tetorit do të jetë e hapur deri me 5 nëntorë.